paçka se masa plotësuese e dhënë nga gjykata ka qenë që të mos komunikonte. Dhe ky është diskutim vetë. Unë duhet ka mas sigurimi arrest shtëpie për mos me komuniku me njerëzit e shtëpisë? Këtu ne të jemi dakord. Ne këtu jemi dakord. Po ne po personalitete politike. Ne po vëmë në dyshim. Edhe nga jashtë Shqipërisë. Ne po vëmë në dyshim një vendim gjykate. Tani, jo, ti dhe unë jemi avokat. Ore, a mendon ti se do ta vëmë në dyshim një vendim gjykate? Zoti Berisha zgjodhi ta zbatoj. Unë po unë kam se ka zbatuar. Ne kemi të drejtë ta diskutojmë vendim gjykate. Për ta zbatuar duhet ta zbatojmë. Ktu pra jemi. Po për ta diskutuar kemi drejtë me diskutuesin. Nuk është e thonja fjala Zotit. Vendimi i GKK-s është derisa ta vendosë dhe një gjykatë më lart. Mund thotë nesër një gjykatë apeli thotë kjo nuk vlen fare. Jam dakord. Po pra, për ta zbatuar duhet zbatuar. Patjetër, patjetër. Unë s'po diskutojmë mos zbatimin e vendimit. Po e zbatuar. Është zbatuar dhe tani. Jo, pra, s'është zbatuar, sepse në shtëpinë e Berishës kanë shkuar disa, nuk po them shumë, po disa personazhe. Po prandaj po them, pra, ky është paradoksi, se ka një problem këtu. Ai ka mas sigurimi. Ka si shqetësim që ka thyer këtë mas sigurie. Po çfarë bëj? Ja, ti mendon se Spaku, domethënë do t'i vënë atë dekoratun, nëse më pyet mua për Spakun, do filloj domethënë dhe të marrë nesër në darkë. Për të treguar domethënë. Mirë, më lejo të bëj një pyetje. Bektashi, ndërtuesi që në fakt është në të njëjtën ndosje, i pandehur ka të njëjtat akuza si zoti Maltezi. Janë në dy masa të ndryshme sigurie. I ka më të rënda se zoti Berisha. Tani, më fal. Pra janë të dy për korrupsion pasiv, korrupsion aktiv dhe pastrim parash. Po kapemi kemi një 7-8 muaj, ja 10 muaj, mos nuk se mbaj mend më, se sa po kapemi gjithmonë. Jo, pra sot jemi në kushtet e akuzës zyrtare, pra, është lutem, komunikuar ka mbyllim të si, akuza. Si historisë dhore rriti për shembull po themi të njëjtat gjëra. Zoti Berisha është në arrest shtëpie jo për shkak të asaj që po hetohet dhe sot që po. Maltezi Bektashi, të dy me të njëjtat akuza në dy masa të ndryshme sigurie, pse? Po pra për këtë po them, sepse zoti Bektashi ka respektuar vendimin e gjykatës. Edhe zoti Maltezi. Po jo, pra se zoti Maltezi nuk e respektoi vendimin e gjykatës. Zoti Maltezi në kryet herës ishte i arrestuar. I arrestuar, pastaj shkoi në arrest shtëpie. Zoti Bektashi ishte në detyrim paraqitje, vazhdoi të jetë në detyrim paraqitje. Sepse respektoi. Sot që jemi në kushtet e të njëjtës akuzë, pra dy akuza për njërin, dy për tjetrin, të njëjta. Pse masa e sigurisë është ndryshe? Një pyetje. Okej. Tani, të dy personat fjalë kanë qenë në hetim deri dje, deri par dje. Po flasim sot pra që janë të pandehur zyrtarisht. Po pra, dhe Spaku nuk e ka për detyrim, domethënë që të çojë në gjykatë për ndryshimin e masës. U diskutua sot në gjykatë çështja Maltezi, nuk ndryshoi masa e sigurisë. Pra, jemi kur janë ezauruar këto dy çështje që po prekni, po. Tani po them ndonjëherë, nuk është detyrimi i Spakut ose i prokurorisë që në momentin ku ndryshojnë shkaqet ligjore ose procedurale, të çojë në gjykatë kërkesë për zëvendësimin e masës. Nuk e ka detyrim. Mund ta bëj, por nuk e ka detyrim. Të njëjtën gjë mund ta bëj edhe mbrojtësi. Le ta bëj mbrojtësi i zotit Maltezit të njëjtën gjë. Bëri pra, ishte sot në gjykatën apelit të posaçëm, u rrëzua. Dhe gjykatë, sapo e shpjegova pak më parë, është e njëjta gjykatë, është një trup gjykues, i njëjti trup gjykues nuk mund të hidhet mbi vendim që ka vendosur vet. Do duhet të dalim tek gjyqtari i seancës paraprake, që fillon një gjyq real pastaj. Aty fillon gjyqi real ndaj zotit Maltezi Berisha. S'është më kompetent gjyqtari i masës tani, është gjyqtari i paraprakës. Paraprakës, sepse vendoset ai gjyqtari i paraprakës. Aty do duhet bërë kërkesa. Ajo që është bërë sot, ta shpjegojnë që në fillim është një lojë procedurale avokatie që ne e bëjmë për të fituar kohë dhe për të fituar për të njohur me dosjen. Sot nuk ka qenë ideja, domethënë, që të shkojmë në gjykatë për kërkuesin si masë. Sot ideja ka qenë të shkojmë në gjykatë dhe të kuptojmë se çka ka në fashikullin 500 dosje, 500 faqesh. Kjo ka qenë historia edhe për zotin Maltezi dhe për zotin Berisha, mos e ngatrojmë historinë. Ata kanë dashur të kuptojnë për çfarë akuzojnë realisht këta njerëz, më. Me gjithë respektin për Spakun, se gjithë organet e drejtësisë duhen mbështet në momentin që bëjnë punën e tyre dhe janë profesionalë. Ka një gjë, nga dosja e parë, të paktën nga momenti i fillimit, me ato çfarë deklaron mbrojtja, unë po i martë Mirqëna, dhe pra para një viti me sot, dosja është e njëjtë. Një kohë që për ato lloj vepre penale dhe për faktin, për mënyrën se si e kanë hetuar zotin Berisha, pra duke përfshirë vendime kolegjale, duke përfshirë ndryshime të tjera ligjore që mund të jenë bërë në kohën e atij me iden e Spakut që është favorizuar dhëndri zotit Berisha, duhet kishin sjell në këtë moment në mbylljen e hetimit dhe prova të tjera shtesë prokuroria posaçme në mënyrë që të mbështesë akuzën, për të qenë dhe më e besueshme për të vazhduar dhe masën e sigurimit arrest në shtëpi, cilën e ka vendosur. Kjo do ta përforconte mbajtjen e masës së sigurimit arrest në shtëpi. Në një vit zgjedhor, para zgjedhjeve, me këtë lloj masë sigurimi, me ato akuza që janë në dosje, që janë jo që nuk ka çështje në këndvështrimin tim,
do të thotë që kur s'ka çështje, s'ka vepër penale, do të thotë që në mënyrë të padiskutueshme masa sigurimit të Zotit Berisha duhet të ishte hequr dhe t'i jepim mundësi që në gjykatë të përballë për të mbrojtur veten e tij deri në fund, në mënyrë që të kishim një proces gjatë. Për ta mbyllur si argument. Shiko. Gjatë 2-3 katë ditëve kam dëgjuar këtë historinë, domethënë do dënohet 12 vjet historia të këtij tipi. Edhe një herë. Do duhet të kuptojmë fare mirë. Zoti Berisha. Nuk e di sa do dënohet, por do të janë referuar akuzës. Po, do dënohet. Për të cilën sot është i pandehur. Do duhet të kuptojnë të gjithë njerëz. Ajo për të cilën akuzohet sot Zoti Berisha është ndodhur për herë të parë nga një organ i akuzës drejt gjykatës. Nuk ka ndodhur asnjë që të ketë një dënim kolektiv. Zoti Berisha akuzohet për një ligj, për një VKM që është kthyer pastaj në ligj, në të cilën kanë firmosur 18 ministra. Tani, si kunde mund të ketë gabuar Zoti Berisha, po e konsideroj të gabushëm gestin e tia, ose të korruptushëm, atë ishi bje që janë korruptuar dhe 17 apo 18 ministrat tjerë. Po ta marrë a priori si kur është kështu. Janë korruptuar, e kanë bërë ata. Ka dy gjëra, ose tre më mirë, shumë të rëndësishme. E para, ligji ose VKM-ja që nxori në 2006-ën Zoti Berisha, ose qeveria Berisha, për qenë më korrekt, ishte një ligj apostafat a priori për Zoti Maltezi, apo nga ai ligj përfituan dhe të tjerë. Është për numër të pacaktuar njerëzish. Është, a pra, është për numër, nuk është një lloj si ligji fusha, që u bë një ligj për teatrin, për fushën u bë fiks për fushën. Ky po, ky mund të konsiderohet një ligj edhe pse është vendim kolegjal, është nominal apo për inceneratore. Po pse ka shkuar spak atëherë? Ta mbyll pra dërot se ka shumë rëndësi. Ka shumë rëndësi kjo. Ka këtë. E dyta që mos ngatrohemi. Zot, si mundesh ti, domethënë ti thuash Zotit Berisha apo cili do, që shiko ti ke ndërhyr sepse ke bërë korrupsion dhe ke tetërsuar pronën, ndërkohë që në aso kohë tetërsimi i pronës bëhet nga Këshilli Bashkiak dhe KRT-ja. Këshilli Bashkiak dhe KRT-ja ka pasur dorë Edi Rama, ka firmosur Edi Rama. Dhe ka pranuar. Dhe ka pranuar këtë. Pse në dosjen e spakut Edi Rama nuk përmendet fare? Po thon krye bashkiaku, një kryetar bashkie. Edhe e fundit fare, a e di çfarë ndodh nëse dënohet Zoti Berisha? Në të dënohet atë, që mos kuptohem unë se ku po bëj avokatin e tij. Nëse dënohet Berisha për një veprim të tillë, i bie që Ilir Meta apo më kish akoma Edi Rama duhet varet në telmë për vendimet që ka marrë gjatë këtyre deputetëve që rritën rrogën vjet. Domethënë e kuptoni se për çfarë po flasim? Po flasim që Edi Rama ka bërë një ligjin fusha, ka bërë ligjin për incineratorë, ka bërë ligjin për investime strategjike, ka bërë ligjin për portin e Durrësit, direkt për Alabarin. Duhet varen në telmë. Nëse dënohet Zoti Berisha, precedenti është i frikshëm. Dhe avokati më i madh sot për Zotin Berishës është pikërisht Edi Rama. Sa e di shumë se çfarë ndodh nëse dënohet Berisha. Qartë. Shkojmë në publicitet, pas pak do të jemi sërish dhe do të ndalemi tek çështja e mandatit të deputetes socialiste Xhaçka. Për të tretën herë socialistët e kanë mbështetur në kuvent duke mos e çuar çështjen në gjykatën kushtetuese. Kjo ka sjell reagimin ambasadës amerikane, zyrës së Bashkimit Evropian. Së fundmi ka pasur dhe siç po e ndiqni edhe në anën e ekranit, një reagim të kryeparlamentares Spiro Palli, që e fundit u shpreh se çështja do të drejtohet për një opinion në komisionin e Venecias e më pas do të veprohet pa humbur kohë. Publicitet e ndalemi vetëm pas pak.